Jam lo bob. Po ça bon e bre birti çu lu edhe. Vet be ku haron. Çu shbre haron? Çu më haron. Tu si bob tai tu e bre ti çi diçka mo keftuf. Se bob? A? Se? Diçka as nuk jetu mer mo me karate veç ti shoqi tu mojt vesh. Po la bob mje ki qitas. Shku ve ju goj ke doj ve tu. Po be doj ti bob doj ne. Bob mo. Dijish ha jam trosh pak. Nëse atu që bobit ka pak. Nëse atu që jam trosh bob. Nëse atu që bobit ka pak se çore, jeta është spruv. Po. Oo. Oh. Spruv jeta atu që bobit. Uh-huh. E gjithmonë ti duhet të jesh i përgatitur. Ti jesh i shkaf. Ti jesh vigjilent, ti jesh vjen kundërshtori ti më një herë, tish, e rrok kështu plok. A po din? Po provoja më një bonë sot. Nëse ka pak tu që bobit shoh trupin. Qarës të tukë shibon? A përshet që i ke arru krejt? Qarës? Kundërshtorit, veç në sykë qëre kundërshtorit. E qështu dhe që është anë ti ajt një e këshkelma e shuplok aty bëdhve. Unë ku dim, ku da bëj soldin i më shenë kryje, që ding direkt, edhe ajt mos në qohet, a na? Po, a? Që unë edhe që shonë e rot, unë e bim e rok i shkelmë, qështu, a e rotë lotë edhe shkon. Te gojit. Ai po rika rot vet, kështu goditun a? Po si tanon, si tinon unë çtu. Ai mos un çuat. Kuku. Jo la si tinon është çtu, problem që çuat moj. Te tonde. Hajt edhe në ushtrim. Hajt. Ani solta? Hajt ban edhe diçka, ban. Uça! Solta. Zbulja diçka të re. Zbulja diçka të re. Ja bo. Su moj. Ta apni dorë trokitje. Ja, po e meriten. Dy solta, një duar të rëkitje. Kam shupesh. Qo bobre? Mine. E myta? O po ty be. Po na mëtën o vlogje. Pa i po. Na mëtën me. Me dhe në shaban dojt në vlogje. Ej. Po valoj. Ja u myta. Që t'ju shka mas, së është pun me dollë. Me dhe në shama sigur. Paj po bre vla vjen pu, po, shka me bo. Po je hop qëtë më një kofe. Si ku mordë me njëherë, a kishin pos zhugën, a frutën, a lijen, a mea. Shka mas bre, shka mas kishin pos këta. Edhe polizat pullav kishin pos. Qëtë më një kofe, lija telefon të për dhinë tonë. Po ty be. Ka tho. Alla bo, ka një shumë shumë. Po ty shu qërë që kisha ordë miro vlavje e maspori. Se be ku, ko dhe asha ban? Oj, pas ka ordë dhe i vlavje. Oj, ju dhe e ban u konë këtë. Se këna po kora të t'ju uvin, hiq. Shu qërë të mirë që ke ordë. Dhe e ma. Po zotin. Po shalojna po thu me ordha. Ku është më shku? Shku, ma shpa. Halili po thët ju. Shkani veç ju. Po thët vi me kalash, një kovë. Po thët trup t'i përshjitë. Qysh, kaloshe një kova dhe aja? Po. Treja? Tre. Kaloshe let vjen, a një kova dhe i vlove jo t'let hesin, më lasë s'po mbyn. A kaloshe let vjen t'ju si. O, vla vjen, o shka s'ka me t'kallzu. O, sa zulumin më ka bo që kjo Alilje sa si e kom t'i. A, ja nisim me kajtë. Po, pasha ty. A, po t'ban rraj shumë doj. Qa është mbruje bobe. Po, vina. Jo, si s'dvina, shko në podrum merë tinkën. Po. Meri kaloshat. Ah. Edhe hajte. Shka i tu të tani na dojë. Unise? A unise? I more kaloshat, a? Shkojmë. A po shkojmë? Shkojmë. Po, thët, po shkojmë. Hajt, po vina, vallohi. Vlavijem, këqur pa një një far organizimi me qiftelia, se këtë farë si komara. Po e jaja vetit këtë gjenalt kështë e dhijane me qiftelia.
po. Valoj. Hajt që të organizuaj të, edhe boni edhe të. Po. Hajt. Hajt. Hajt, vlavi jem. Hajt. Hajt, qës, qës. Është tira por edhe fundit të që më dolhyn muen. Shka. Mua bet me vlotem. A mure vesh. E qa thejke? Që e thejve edhe fshisen. Qa thejke? Thejke. Hajde, thejke, se ku morë. Ka orda? Po, shka s'kish pru pi... pi... po t'y te... Ojnë, o, s'ha dhe shabana? Po, edhe dhe e banesh dhe... Sa, ku t'ja nisin me knus din mënales njoni? O, pa, sa zhu, të nune së një dërëj. Ata ja nisin kështë po knuet. Vlasnin tem së një dërëj. Po, së një dërëj! Vlasnin tem, a? A di që vit gës i rej. Ec, ec, nisu të vlasnia jem e shku. Hyt s'manin. Stanina? Po s'manin. Hajde. Që ka në të bozla mërë putoll. E mërë putoll që si e të e dit. Shka, tësh. Vashdet një moja zhogin bobës. Bo, pritum. O, kanë më të bo me pi ujt me pamok. Kanë më t'izbut ishnat, kanë më të bo si bejp. O, kimum lut, bre, o, kimum lut me thona, apo do Dubai, apo do Turki, apo do Greqi, apo do Amerik, apo do Angli. Po, shka mës kimum lut. Aj, se është mërë halil zida, shka ka më të bo në tyje. Hajt, se që të ma ke pru. Jetë është kjo vlo. Jetë është një jetë e kem. Një jetë dhe këtë duhet ta jetojmë. Duhet me jetu, o vlo, duhet me jetu. Jo me gazep. Jo me gazep. Hajtë të une i kalëzajt ashtë këtina. Oh, oh, hajde din posha, o, oh, po i bjenora di. E, qështë të valohi. Në më në mëjtë? Valohi qebre ka dole. Qështë ka lukë rrugës? Qështë ka të full. Mirë valohi, bre, mirë. Pa keni punu, a keni vyja. Me punu, pu. A, ti e dhe, une dajmë këm punu. Verën qepat. Valohi, pi u rren. Verën e kem, qik, qka e kem verën, bre? Qik dojes. Po, qik... O, për verën. A, verën, po, miru, ka edhe vera. Që bre valohi, për ka në më keni dhonë. Kalamoj, qa keni gjithë. Pu, a gjithë heq. Që është jetë ndër, hajë mirë. Këshure nëse, nëse këshure. Unë që me dojnë, unë që me dojnë, me shte viti. Ja, o te dojtë se s'kish bërë. Se një pjë nërdojnë, që është jetë ndër, hajë mirë. Mirë, mirë, valoj mirë shënë. Kërejtë shënë shpjë. Mirë bre mirë që shtë. Po më këtë bitë unë në qërë përgallën e. Mirë valoj, jo me unë i lume. Vorën. Veti për kalamëq, i këna ndër një tri kolica. Halalë kur. Vete çfarë kolica se? Çfarë kolica? Po këti e patu mblen jo... Luge pasullit o vlo. E rrugë, e shka 4-5 shtolë bëma. A, se jam e kiper, a... Qa jam e kiper. O, doj, e ju sa nëzurët? Ja dy vagona. Oho! Ja dy vagona. Edhe ja 2.000 kila marash, si për kalamësh. A, peshe që dojtë punëtori kam? Për bukët bërë. Kalëzaj se ata dy vagona që këna ditë është kush, për gjonë. Po, dhe ata është për gjonë. Kusht? Për gjonë. Ata të bërë, ata të bërë të kemi për nipa e bia që është të kur të vinë. Ja, po dhe. Po, valoj. O, doj. Që shini ju, vlasnia mi? Mirë. Apo ljodhe, që shpo ka lëni? Allah, i ka pak. Këta, fëmija, mirë. Mirë, shnëshë, këtë shkun të dojtë, dhe fëmija, shkepër. O, po, mirë, shnëshë, këtë. Kanë bërë. O, doj, a këlloni? Këlloni, bedoj. Po, këlloni ka pak. A, bedoj, këlloni, që tash? Që shpo ka lëni ti me këtë dhonë. O, valoj, mërë vlavi jem. Ja, mirë. Shka mi u thonë. Që e mësi, kur... Nësë këshire! O kryzëve. Nësi këshirëm, edhe mësë më shkarravit fort. Jo, bret joli, po më livrit. O, vlo, me bom, ma po ke trupin blida, blida, e kam. Jo, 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 pa, hajgore se, u shku, e narkon një ditë mal. Ta mës, në vend, ta mës. E qysh, qysh e bom, vlo, ave që keshu në, nuk kesh kësaj dhe... Te ke, ja, është në feju. E feju vë këtë si ke vërën qofë. Pa minu për herë. O, vlo, asë vetë nuk e di që shërë puna, ishku kësmet, e taksirat. Asë vetë nuk e di që shërë puna. Këpar Adalit e jero. Ka hora të tëna, e vë në kesh me këtë mutërën, të prashit, e po, për i stëtorë t'i pëlqej. Po, i heshë më në valo. U s'ka pëlqy farë pori e ty rasisht. Do të duke ku. U s'ka pëlqy pori e ty. Po, ja ku mjep këti në valo, e këna pas tje 5.000 marka. A, u ljatë ja, që shenë se... Jo, forë së ljatëm, dishka ma këni... Ma keni pështjel... O, shku ajo pun, bre. Jo, ja, ka dole pak se nuk kem na... Ojnë, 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 leje.
Pat garantoj me jetë që ky më kur dorë ty s'ka më çu. Dhe ta din ky unë çfarë vllazni kam. Ky nuk s'ka njoft ty se ti e ka një jashtë. Më kujtohet si sot. Po dhe ja, hajtë, u shkuaj aku. Unë zike jetim. Pa kërkon hiç. Jo, nuk je vetëm. Ju i kemë mus si me të. Jo, nuk je vetëm ti. Po është problemi si unë pas na punë me dy. Pas na punë me këto, edhe me këtë vllam tan që paska humbur 5000 euro, 5000 marka çka ke marrë. Legojin. Morret koft e paske shit se ti nuk paske feju qik, as nuk paske martu. Operatën se ka njerë ka në anore të sruja. Se... O vishta qej, në shpebat. Ty në zolom nuk t'lion. Jo. Qa the doj me kënë ma? Knoni, knoni doj. Nese knoni. Mosëm del... Ja, më bërë doj, knoni. Mosëm del pejtime. Nuk e nejtë. A, ti po mbëlqen se s'ka ke burë. Po. Qashtu mos i lekta me dorë pejtime. Ti mu po mbëlqen farë se s'ka ke burë hiq. Doj, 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 doj. Shpel ma shumë se ma shumë jetë dhe bobër lëg. I ka shfalë që tina, i ka shfalë që tina ti, se ti këto morë kur se kështë morë. Hej, po pasi e për njipi me kënu. Doj, knoni, me knoni, doj. Kënjani jo në pojë, se izem, pa, më jep njipi. Ja, t'ju ka lëzëj dishka. A më mendo dhe njëherë rasisht, rasisht. Kosh, po këtë... Rasisht. Po këtë duër zujes më veç me pa më kanë minej. Ja, ma pasus... As buk s'ka me shtimo, hej, O, doj, së ndodhë më përse, e unë i këtë dhe, kënjoni. O, kry. Thash, brehalil, me s'falë. Se unë e pare, s'ko mërë, s'ko mërë pare. Kry. E to që t'i kje pas ka shqit, me të parajgore. A unë nërka po. Di shka për mdeli dishim. Thash, prej shpis, në s'falë shkantë. Doj, kënjoni. Pore, shë, pasyën. Vlavien, ma t'ju balzeni di shka. Balzena ti neve që atë kish. Qëre, halili t'i pëlqen shumë, me ngu kong me qiftelia. E i din kong me qiftelia, bre. Po, kënjoni jo, mu me jep një izën se kam është ku me... Ja, na ku kem, izën? Ja, na kem me najtë dhe pak, ja, na kem me najtë dhe pak. O, kry... Ja, këta kanë, këta më dërnë ke bia këqyrë borshë, në këta unë ti kem me najtë kësë me... Po, rina, mërë. A tri, batë dhëne. Ja, veç në dy kem me najtë pak. Lumë botë, tri, jone, jo, veç pak. Bile një a dy kongë të pora. Jo, se dropë të amës, e kështu mami nuk e sheti që ka i bajkina, se nuk mune dhe kështu në këto. Ty kismet, pejsudi, ka shburë preken gucavsh. Jo, më qëfar, jo më qëfar. Ja, u kry, u kry. A dhe ti të cëllën shekull e ka jetën? Kë ka me të halo me të vjetërën... Shka e me të shtu mropa. Këqërëm qësh jëmë vesh në dimija halo, bat. Qërës u qarë ziljome e bo? Allohi, bëdë mirë. Qësh so mirë? A përën e sen këja, ve qështu? Ho, a livrej. Livrej edhe kam një tartash taska, që kini kalë duhet këti për mua, halo kësë për në gjep kam mu. O rrënd, doj! E, u legishtin këtë të të metë. Po përshien, cuj që jo rrëndës. Batë me ta kalëzu edhe njo tjetër shka është ma e zeza. Halo, koa? Ura, në uzuja. A e din rumudonin edhe shërumitin. Ja ku një zonin. A ja një buldëskat. Jo, nësë janë gjësë. Vete halilin, halilin janë. A, si ke po, halo. I gjëtë, ja. A, qëshin gjëse. A për ta mërë menja o batë shka banë kë. A për ma shemi që a dritë, bre? Jo më s'ka nevojë. Po mëre që unë shih me. Jo, tram se e myt. Mos e shëmni dritën, pse? Apo më jepni një zbronë mas. Jo. Jo na pasku më natja jo vdit tu. Pas na pun shumë me ty unë. Bas. O doj, knoni be doj lenë këto herë se kiso ka kapo knoni. Bas. Ja, 5000 euro. Jo, unë s'di si ti. Se ti ty 5000 euro, 5000 euro e ke marrë çikën çof. Po marrë zotit marrë. Valla po. Valla keç. Selena. Vallahi, makë! Së po djemë morre! O doja, po kënjoni të shë ju? Ka dal një përshë, ka dal një përshë, fortë më ka bo nërvazë. Ja, vallaj, po ka qëtë këni ipi me... Fortë më ka bo nërvazë. Ja, që po, bat, me buldës... Me buldës kanë... Qa pelu këtë? Vesh, kam qëfë se, diçka me qohë kur qyush nuk jam. Edhe më kam jetë. Bat, veç kalëzëm që zbanë kur gjonë. Na të jepi tëmë, na të. Cigare po pina. E pinë ka një herë dhëmë. Po, po, kë kam su falë, që është kusht t'jepë. Po, ja, ku t'e gjojë, ne. Aaaa, ja, kusht t'jepë. Me buldëskën... Qa?
Kam trastën. Kjo? Valoj i kjec. Ja, që kjo stelerohet kur qysh. Kjo mace e pepërsheshe të tremë. Mësë të të pratë punë. Ja. Mace e pepërsheshe kjo nuk të tremë. Nije blonë. Në rrëq pak se një bubret. Me paskon kjo pak. Një bubret, një bubret. Me paskon kjo pak. Më preki! Po, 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 Kë po shihet që ka shumë puntor. Mas morin vesh po shihet që ka puntor. Po çfarë punturi o vllazi jam? Çfarë punturi? Po more. Nuk den se me punu ke çto durtë mia, këshire që janë çau. Këshire që janë bo. Po më thotë a ban men ai që kena me shkum shpe. Kush bre? Larg vallaj ditë shkum. Demek më mrrë. Kush bre? Kush më mrrë? Po vallaj, durtë i thaj me bëmë ngut zuhen. Ja, zuhen e ngut. Ti si ti kush? Se unë kam leon. Që ke gokit dojve tu? Pe vetëm këtë nipin të shka. Vetës edhe kë ka njerë po këthejës ka boba i vetë. Kaldzej doje sa ke punë. Rehe. A ke punë e herë bobën të rrinu. Kaldzej. Tri herë. Tri herë. Vesh tri. Kena lua, dhe që lua i shumë atëherë. A, lua i në naforë. A, kem qef me lua. Po, lajnë një pas, edhe ti më duke s'pas ke gokit dojve hiq. Kush, unë jam krejt si dojt. Ja, ti po më duke pas ke gokit Për me knuja jap dorën po. Veç ky është i vetmi. Na kena Loj, si pak si të jam i kod diçysh po po ka ma pikë. A si ti kam sinona? A më ma shumë ka go për budoll ka boba i vet për mbrun e për dënë ma shumë. Je shola. Po u valloj. U mrrim stupi ton ditën kur ni fjol nuk ja that. Mi thon no bob na lë më se rremore non. Pa i don s'ngon ky. Nuk kishën ky lë ngon kan. No, bra. Ja, çka të mirë kod djali se kan thon me superzinë me mish e thoni. Po. Kan thonë. Nuk mund të djali tash me të mbrojt ty, ke keq baba me mbrojt po, nonë. Po, po, dhe, po, po djali, ja qashtu. Që të djali mire kohë, e ky mos rekër, kanë mos rekër. Kosh, una, durt më thofsin. Durt më thofsin. Unë kam e bërë agji, veç satë edhe pak, satë. Sa që ka ishti me këqyrë boshin aty i mërë. Ja, kështë për vlasnin. A, ja, i pas ke vlasnin e mirë. Tash ule ja, tek. Pas ke vlasnin e mirë. Kam unë kallë të isha e, të isha vlasni kam. Hadet nuk jam e vet, me kam vlasni! Qashtë, rrëhe tukën, sot muj, rrëhe tukën. Ej, ej, ju në sonë, se sa se preka, shti hovet. A, e kini që të gjishtin për të qënë? Ju, e kini... Kujna për që gjishtin, jo për e për e kini që gjishtin për dorë? Jo për kam metu i ro piano. Valoj për rrënë. Valoj për metu i ro piano se ju. Valoj për rrënë se s'ko piano. Valoj për bitë pas ka morë qafë këtë vlau. Pas ka morë që afë këtë lau, ma zë ma keqë. Unë, jesër. Me jesër kësë këtë. O daj, hajde me knojnë a ma. Më dërë apaninë. A 2.000 euro mi fulli vetë. E ndojnë. Eve. Nga lau, e zjarë. Bas knojnë. Ka si i kive që më kallëzu. Qartë unë s'ky. Po. Unë të kallëzëj gjithë. 5.000 euro i kive. E pja 5.000 euro është ta. Bas apo knojnë a. Ka me blue. Vic një konë nga pe knojnë a dalën e të boshqja. Sa të një knojnë. Vic një konë të ngëj dhe dalën e të boshqja. Ja, po, po. Opa. Ja, ja, kena me knu se nipi, po një konë nga po. O, nipi. Na për një knojnë s'kishti, jeve doje se ja konë. Kush nuk den. Na për nipi e djegum. Atë ho tre mu, tre se dhe. Atë kongën e ati shirit, atë kongën e shirit. Nese doj, hajde. Vesh një kongu në dalë, shkejt e bosh një atan, rrëni ju, të adani. Ju, të të në resotush në kongë. E dalë, shkejt e akshuri, se më ka morë mund. Hajde doj, pak në umër, pak legjim. Ju, këm doj. Nga! Yeah.
trimni boni e pushiti vendi to naftiren jazdriti os petri moj gamalesia o e kontoj den trimnia o ja rito primat me za e djevmo o ja premeshkani. Haide, haide! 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 Haide, e bojne e versi me dreca per palkon pjok su harika. Hajde toj, hajde! Hajde! Oh, moj prevlazni kak, ljubo trepa ljube. Uaj! Venera voia shoka tinin, shok te ti kret jaj me ru, a osht jetoj pyt me pështu, nikshin vrapse i kopit meri, si kur pura pojë ga si tere. A besesh për vlaznikam, ku e ki vlavin ti? Ku, ku? O, nam të mirë pajta të në Kosova, shumë vjetë për ti u për vljova, kur gjithë rona në rini ka ljova, e ma të për ty ljotova, lam të miroj, so arek, zonë me qëri do jarë ka jeti. Lam të miroj, so arek, o, zemra ju kënoftë, o, vlaznia me e lumë unë që ju kam. A, po më ipni izë. Ja, me ty kemë nëjtë edhe pak dhomër se... Izë, jo, po që halil një mizë, që halil një mizë që të shtry dhe... Na vanurë, rrim gati e fort. Ja, po, vallohi. E është puna si... Vallohi. Që të sene, unë nuk mund i kalej. Hotri nipi të kënova që të kongë, se jam ka gja mërzitëm, po... Kitë mërzi me kënu kongë, në dhe që hotri nipi. Hotri nipi të nga për nipa jem gjendje për shamas. Edhe është për nipi... Jo me të spardojsh ki. Na, nipa... Doja për nipi në qëtë alti! A e din ti këto ku... Ku... Në qëfar u dhe ke hinja? Dhe që a jeni të edit? Edhe nipi që të përdojnë pushkë. Po, edhe nipi që të përdojnë. Qërë ko përdojnë pushkën vjerë atje? Po. Kur ta që krytë kjo, veç ka lëzëm? Njonën ruje për Halilin. Vëtër, ja dy fjoli kësha pos shkurta. Pa. Si mëni me nejtë, ju rreni. Pa. Që së mëni, pa. Delni se kem njetë me shumë dritën e me ratu Halilin, pa. A.
Ce tot te diavole mera me vete. A dvive ti une, i shkola kjo bashën pak të dojë. Hajde shkujna nona ti aty e pat ligjona. Ne më toj ko pat ligjona. Koka veca. Del çiknina. Kana. Del. Del. E mai zuri. Hajde. Del ti botë, del. Po çe. Del se keve ti fjalë me dhomën. Hajde. Po more. Se s'ka ujë me vallaf me to hiç, no. U, po jamin sot keni. Hajde i fort. E di çe i fort, e di çe çdo sen e përballo. Ja pres na karoti bena sina sina ndju. Haj tali. Ja sina ndju na. Haj shkani se na burra da me. Hajde vllazni jamë. Haj se ti do pak kanë pak. Ti ne zhurmë më të mos e bën. Del tosh. Ti da kanë në zhurmë bleta. Gjete ma sparim shili a gujnë? Qa ashtë shumë? Shumë. Shumë. Qite se përmi se është adet? Qa ashtë? A na e ngu zbin mo? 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 Borkit, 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 borkit. A na e ngu zbin mo? A e ngu zmo? Jesë po fletë, jesë po fletë. Borkit, borkit, a e ngu zmo? Juhu bre mo. Kur? Kur? Qa hoja dyqo përse? A e ngu zmo? Juhu bre. E fundit? Na e nga po të knu, a? Po, na po knim tash. Na po knim tash, qështu? Na po knim. O, nusja! Nuse! Nuse! Hallelujah! Wow!
mete to pa. A të thash, bre, halil, më sasi se i kam vlaznin që ashtu. Ti i asi vish me shabonin. Ti se ke po ati i tërin. Në në cure që du të ka rritë. O, në tukë, në tukë, në tukë, bje. O, halil, a fërtrona. O, që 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 unë. Po, tjesh të nona. Po, valoj. A ma banë më gazepin? O, që të po mdo këtë zedi, që ka së më po shë mirë. E ke kapuqin. A, halil, a ma banë më gazepin? Kur? Ti mu. O, është në është në najherë. Halil, tash aji është këtu gjithë. A? Gjithë është aji këtu. Ko më këtuja ne heqë. Ku, ku ma zëhina edhe 2.000 euro në birë. O? Po aji thash ati vlota në 2.000 euro. A peta? Ani mërë. Bob? Pa i kalzua pet se lo. Ku në ve i kalzua shë pet? Po mua të thesh a u shtrakarate se që dëvy, nesër mas nesër dëvy. Po, a Bob, une, jo muru më qajnë bosh, nëse këmë bosh, jë bosh. Ta ka në rej, Bob, më gërë. O, tuk shinon së nuk bandë ti me po asë skena shtu rej. Ma, ku isha një dojve zhagi isha ngaj. Doj, budolla. I ve budoll, po zhagi isha ngaj. Dojen me ngrej zhag. Vala dyt. Ljup, pas dhe. Edhe ljup. Se si ngrejet e apen fund, kur na përcëllën që ma japen një shkelum. Po. Kusha, mune, ata dojve këtë e jopin ka një shkelum qështu për ula morë. Po, zgudzën bëse me bo kë? Sen zgudzën me bo? E, më i zui. E, bre, halil. A po dhe nëj sen me hongre me pi? A po dhe sup? Ose përshesh me tomël? Pse nuk më lëtë shë kur jam ka mirë? Bje, do sup, nuk. Kësha hongër për tash ku jam smungë që së nëhë. Se tash i smungë për më dhimësh, e di që smungë me hongër kura të ftofte, të kure, e më përshesh me tome le butë që të pikë. Bjeja supën me fyshtë, pinëm. Ja, ja. E u i zërë. U he. E di që me të roqëtë. Tangë. A din që vjen me njëherë vlavi jam, së pritëm. Ja, po ta, e di që me të ko poqen që kënena, tangë që shtë. Kjo poqë që tjetër kish kënena. Tu shinon së nëse ngo këto se kështë ti në rrëve të këqia. Marto, kryo familje. Familji, kryo e një familji. Mu i bau martu. Qo qo bau, qo. Një maj halil. Një maj halil. A ma sa telefon? Kua i telefon? Te ma ke morë. Se shka për dvynë? Ka një të desh me thirë. Blau në tanë.
mama. Ta thirë me një herë në vlovin. Vlovin të në duhe thirë, dojnë. Në vlovin të. Zëtli, u me janë e qëfar vlaznika. Alo! Pa, Lili, vetë. Qa po thëtë? Pa, ja po jam knoz, vëlla. Kur t'vim me reja, pe? Ja jam knoz. Hej! Mas nja tri dite. Pa, nga mirë. Mas tri dite, pregadit në me qelë të pone. A? Pa tham, mas nja tri dite, pregadit në me qelë të pone, se ngu ngu që të përë. Vlavi e më ho! A i e të e ni? A që fa u halen? A i e të e ni? Bo, për qëjë, ku je? Shoje. Me, a tu e të për aeroporta? O, mësë shkro. Shkro mësë e gore, babaj, ju e mësë këthe. O, këthe, o. Ju brëzuj që. Ja, shko shlirë ti. Që me rëzujen. Ja, bre, po bojnë e gore. Se që thashka me shku mi ju bili politon ka. Që, o, ajtë. Jo, e cestë shlirë për aeroport, e shlirë. Që, o, rëzujen. Kallë të brëzuj se e naluin atë shtë. Kim, që. O, vlavi jem. O, mësë shko. Mama, e. O, vlavi jem, shko. Po, për sfundi herë për të flasë. Hajtë, vlavi jem, rrugë të morë. Mësë arroni kur që mutra ju dënë shëmë. Nuk të arroni u mutra mas të minë. Po, hajtë. Hajtë se kita isha boni, ku fojt, hajtë. Hajtë se pëmë këshurë, hajtë. Zëvej, Halil. A di që pa vlasnive tu me maltretue? Unë e tyja jo. Ha? Jo, mëre. Po baj gare, po baj gare. Jo, jo. E ke di ti që unë e ty duhe? A më dojnë ti muhe? Qësh nuk duhe? Për një me, a më dojnë ti muhe? Qësh nuk duhe? Ah, berit. A thu cilin e kitë thyjne? O pasha zëvëten. Të kisha rej, të kisha zdupit. Mama, ba, fale, fale. Të kisha... Qunë, tavanë, të kisha tërë, si mishë. A ta qes një pite, me spana? Ti kisha ko për guje, ta kisha shky guje në krejt. Po veç po tukët nga mi thejnë edhe shtu blitë kënena që i kam. E, dhe vloj për. E, se pasha zyutën, të kisha bo, lamë, po hajtë. E pëse për konë? Qësë për konë? Ljupë. A për dhe, ma. A të shumë të në reja. Qësë edhe për më zaj batë? O, kërë. O, vlavi jem! Halili për më rrejt! Halili për rrejt! Halili për rrejt! Halili për rrejt! E premte, e premte! E premte! Hajt! Hajt! E shkët bona une? E pëse për tjerë kuder? U tukta. Qun kom? Qun kom? Pa e din të qënë e ty së të rejë, hej. Së kumë vendu e së momës me të rejë. Jo që tukta për e vlazënive tu. Qa, ti su si buska. Ti e di kur qartë në une? E di, e di. A e din? E di. Qa, sa, së bo qiqë. Këti... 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 Qëta dje valoj fort, në kanë cilët bile moa i moa dhe a... Pse sjellë shë edhe ti? Ju, a di pse? Pse? Vesh me të respektu ty. Për një me. Vesh, për me të respektu ty e kumë pasë. Po, është zotin. Po, doj, fol. Ku jeti? Kanë? Boba? Po vjena? Po këtu o pse? Ty? Po po këtu këtu o, për shabë dynë. Kua? Së jamon e këtë vëqës? Haj, që po të japë. Dhe e shaban 2.000 erët. Halo? Nani, si ju thuj një goti, ero pa hiri. E tu ka duk, që i karo telefonin. Shka e gjetë, ma... Po, ti bjen, hajt ti. Tush. Që ta është ti bjen, hajt doj, falemderi, tung. Ngoj ma zbopës, tush. Tush, ngoj ma zbopës, tush. 2.000 erë ja lypi. Ngoj, tush. Si nga ponë. O, thëjsh a bre, se ma mirë se me jetuve ju shkone s'ko.
Më konë si kishe posë këto të loshe. Ku për mune, bre. Këni, me lonë Halilin, qysh me lonë, s'po ma lenë zemra. Këni vlasni, bre. Vlasni, mbrojnë. Këni pasha zotin, nuk po mëj me hojtë në gërdajak, mose. Mu kalomi të trupi, ej. Mu kalomi të trupi, kejt. Me po me shkune e konë, kejt dhe ti ki brite thyne. Ufa, bre. Jetë pas gjithje. O, zëtë, një mamë. Një mamë, o Allah. Non, baba shkoj diku, po nuk e diku. Ama, dhe e shaban, 2000 euro ja lypi që i tha. Dhe ma, ku për mune, bre. Oha, bre. 2000 euro. Ku mi morë? Në frokti. Qicoje, qicoje, marra vetëmet mirë, mo. Mo, bre, mo. Marra benar vetëmet mirë. Po tut na për mamytin, Halilin. Ja, për sa mi duke, që atë harë për një mamë, se ju shkone. Ja, për si zme, se ju shkone. Që atë me të Po, valla. A dale, mosëm, ej, mo kështu se mu mlojsh vetë tani. Mu mlojsh vetë, të sëj vetë, të sëj. Po, me ka njetoj tani, vëndë. Me mu. Am këshyr. Po, deri, qëkoj shpër deri. Am bja me hongër me pi. O, që ka dush. Am a bleni të velizër se Halilin, ma ka thuj. Kam dhe dy t'i bleni, një në dhëmë të fjeqës, një në sëllën. Po, zotë. Po, për në më stani, për një me. Po hamomit? Po, shkojnë e blejnë. Unë e deki? Jo, përse s'dekish. Unë e deki? Ku do zoti me në tjerë? A duk shë në unën? Shumë. Për një me? Po, vallohi, te për du. Mirë. A ta që të sojë dhe të është? E ku se jetë minolë, pa kërë të dilës. A që të ranina? Të është? Hajde, Bob! E që tash le t'vinë kur dojnë, se më thërën thamë po vina. Kush? Vlaznia tu. Ju, që një thiri. Ja, më thërën thamë po vina, edhe one mo e bona bo. Po, vejtë a Shaban e të ardhë. Një vjenë, që t'ja kumë jetë të redi. U Shaban. U shë kumë mëri. U Shaban me lojë fort keqë ki me ungër. Më s'ka bo. U Shaban me s'ka bo me ordhë. Hajde, hajde, thuj. Më s'ka bo me ordhë si pasha zotin me... Që të shpo bërta, të të ranë nuk i të ranë të? O, Bob, le, s'po të vinë kujtë. Mama! Aj, që banë, mës hajde! Ej! Po, të priti! E një mërana, shpet, ma! Po, merë edhe ato të jetërin. Ko të të shë? Të dyrët, hajde! Po, dyrët! Po, hajde! Kur dush? Mërana! Mërana. Nana, spit. Po, fali, bre. Doj, nana. Hintush. Po, fali. Hintush. Po, tu jo pritja, më. Halil. Më kukure. Tu jo pritja, më. A, no, no, më këmë qëtash. Unesta? U kry. Haj. Ku pasha zëu, të unesta. Po, shkajte. Ti mu të rejëm, jështë që të rejë masë mirë, jështë.